Saintory e Ditas. Më 13 e këti muaj festojmë, kujtimin e dëshmores dhe virgjereshës Glikeria dhe Laudiki, i cili besoj me ndihmën e saj dhe u martirizua në Trajanopolin në vitin 138-161. Kujtimin e dëshmorit Aleksandri Peshkopi Tiverianit, kujtimin e ushënarit Pafsikaku, murg dhe doktor dhe pastaj Peshkop në Sinada, afër detit të zi në shekullin e 6-7. Kujtimin e pohuesit Sergio dhe ati e patriku i madh në Konstantinopoj Foti. Kujtimin e oshënarit në Qifori i gume në manastirin e Efapsit. Kujtimin e oshënarit Efthimi themeluesi manastirit të Ivironit në Malin e Shen, i cili vdiq në vitin 1028. Kujtimin e oshënarit Hohan, babai i oshënarit Efthimin nga manastiri Iviron. Kujtimin e oshënarit Gjergji, kushëri e oshënarit Efthimi. Kujtimin e ushënarit Gabriel nga Iviria, i cili nxorën nga deti ikonën cudibërëse të trëshëntës Maria, portajtisa në shekullin e 9. Kujtimin e virgjereshës, Glikeria nga Novgoroda e Rusis në vitin 1522 dhe kujtimin e jerudëshmorit Makario cudibërës, arkimandrit në manastirin e Ombruzit të Rusis, i cili vdiq nga torturat në vitin 1653. Me ndërmjetimet e shenëtorëve të tu, O Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Glikeria. Shën Glikeria lindi në Trajanopoj, qytet bregdetar në Adriatik, i cili në përgjithësi quhej Trani. Ajo jetoj në shekullin e 2 pas Krishtit dhe e kishte përjardin nga i familje aristokrate. Shën Glikeria ishte një krishter shprestare me besim të palëkundur dhe vetmohim të parritshëm. Kur ishte në kulmin e moshës së saj, perandori i Romës ishte Antonini, kurse sundimtari i Evropës, me qendër në Trajanopoj, Savini. Që të dy këta ishin pagan, fanatik. Mbreti Antonin ishte pagan, sakrifikonte rregullisht tek idhujt e Rem, në mënyrë të veçantë në perëndin e paganëve Jupiter. Një ditë pas mbledhjes me priftërinë e idhujve në tempullin e Jupiterit, dha urdhër që të gjithë shtetasit e tij të sakrifikonin tek perëndit dhe para së gjithasht tek Jupiteri. Shenëtoria, pasi shënoi në mes të ballit të saj shenjën e kryqit për fuqi dhe dritë të tij, vrapoi dhe qëndroi përpara sundimtarit. Pa u trembur, ju drejtua atij me guxim të paparë dhe i tha: "Sundimtari i ndritshëm, më lejo të filloj e para dhe të të tregoj se si sakrifikoj tek Perëndia, me që kam vendin e parë si vajzë e Makarit, që ishte 3 herë konsul i Romës." Sundimtari, duke parë dëshirën e saj, e pyeti se ku e ka lambadhën. "Lartë madhëri, nëse nuk e di, po të tregoj se jam me krishter," dhe me njëherë, duke treguar kryqin që kishte shënuar në ball, i thot: "Kjo është lambada ime e pashuar." Savini, duke mos u munduar të kuptonte arsyet e saj, urdhëroi që të sakrifikoj. Por shenëtoria, pa humbur guximin e saj, filloi të lutej, dhe mrekullia nuk vonoi të ndodhte. Para se të mbaronte lutjen e saj, u dëgjua një bubullim e madhe dhe me njëherë statuja Jupiterit u bë cop-cop. Të gjithë ata që ndodheshin aty u tronditen. Savini u nervikos shumë dhe kështu grumbulli i paganëve filloi të hedh gur mbi shenjtoren, por asnjë gur nuk e prekte, sikur të ishte një qenie jo materiale. Sundimtari, priftërinë dhe populli bërtisnin dhe thoshnin se ajo ishte një magjistare, prandaj dhe nuk e preknin gurët. Pas kësaj ndodhje e morën rojet e burgut dhe e mbyllën në qeli. Burgimi i shenjtores hidhëroi shumë të krishterë. Në mëngjesin e ditës tjetër, sundimtari i mbushur me inat shkoi në burg që ta dënonte shenjtoren. Urdhëroi që ta sillnin përpara tij për ta pyetur nëse do të pranonte të sakrifikonte tek idhujt dhe nëse nuk e bënte një gjë të tillë, do t'i jepte urdhër që ta vriste.
por shenjtoria qëndronte përparatim me fytyrë të gëzuar. Atëherë, sundimtari, që ta dënonte më tepër, urdhëroi që ta varnin nga flokët e saj të shumtë e më pas ta shqynin. Torturuesit filluan veprën e tyre, por pa pritur, u shfaqi angjëlli i Zotit i cili i paralizoi dhe i bëri si të vdekur. Sundimtari dha urdhër që ta burgosnin përsëri martirin dhe të mos jepnin as ushqim e as ujë. Shenjtoria, pa pushuar së lavdëruar i Perëndin, u fut përsëri në burg me guxim dhe besim tek shpëtimtari Krisht. I dërguar i sundimtarit shkoi në burg dhe e siguroi derën ashtu siç ishte urdhëruar. Megjithse kishin lënë pa bukë, ajo nuk pati uri sepse ëngjëlli i Zotit i solli ushqim qellor. Pas kësaj Savini shkoi përsëri në burg. Kur pa vulën tek dera, kujtoi se ajo kishte vdekur me që kishte kaluar shumë ditë që kur e kishin burgosur. Hapi më njëherë derën dhe çuditërisht e pa atë të zgjedhur nga zinxhirët dhe në krah të saj ishte tabakaja mbi të cilën kishte bukë dhe dyen të vogla me qumësht dhe ujë. Me të vërtetë e humbi duke parë këtë gjë të çuditshme dhe urdhëroi shenjtorin të dilte jashtë. Pastaj, sundimtari mori gliqerinë e shenjtë, iku me gjithë sujtën e tij për në Iraklia të Trakës. Shkoi më njëherë në tempullin e Jupiterit për të sakrifikuar. Savini, në vend që të vinte shenjtorin të sakrifikonte tek Jupiteri, dha urdhër që t'i ripni kokën drejt tek balli. Pa humbur kohë, e lidhin nga duar dhe këmbët dhe për pak kohë, ato që zbatonin urdhrin, i ropën kokën drejt tek balli ashtu si që urdhëruan. Me gjithë dhimbjet e tmerrshme, gliqeria besimtare nuk e humbi guximin e saj në asnjë moment. Sundimtari, i turpëruar nga qëndrimi i guximshëm i shenjtorës për balti, por edhe nga mrekullitë që kishte bërë, dha urdhër ta mbyllnin përsëri në burg deri të nesërme në mëngjes, pasi më përpara ta litnin këmbë duar dhe të vendosin në tokë kurtën prehtë në mënyrë që në çdo lëvizje të saj të ndjente dhimbje të forta. Dhe shërbëtorët me të vërtetë vepruan ashtu siç urdhëroi Savini në dëm të martires. Nga mesi i natës erdhi ëngjëlli i Zotit, zgjidhi shenjtorin nga litarët dhe rregulloi në mënyrë të mrekullueshme dëmtimin e madh të lëkurës së kokës së saj dhe riktheu bukurin e fytyrës që t'i ndriste përsëri bukuria dhe hiri. Atëherë, sundimtari urdhëroi që ta hidhni tek bishat e egra. Shenjtora pranoi me gëzim vendimin e tij, sepse kështu do të bëjë e denjë për besimin e saj në Krishtin. Sa po urdhë sundimtari në fronin e tij, u fut në stadium edhe shenjtoria e guximshme dhe me gëzim qëndroi në mes të stadiumit, duke pritur pas një lutje të pandërprerë ndihmën nga Zoti i saj. Dhe me të vërtet nuk vonoi ndihma ynore. Në kohën që të gjithë pristin pra që luanesha ta shqyente, kur arriti pranë shenjtores, ajo filloi çuditërisht të zvarritej duke i lëpir shputat e këmbëve. Savini ngili pa folur. Pa u prekur dhe pa u shprehur përpara të gjithëve, atyre që ndodheshin në stadium, dëshmitar okular. Kujdestari i kafshëve të egra, sikur nuk ishte ndodhur asgjë veçantë, vazhdoi punën e tij. Ngriti përsëri derën dhe i qande i doli një luanesh tjetër, e cila ju hodh shenjtores dhe kafshoi. Shenjtoria ra për tokë e vdekur. Kështu, pas kafshimit, e dorëzoi shpirtin e saj të Krishtit, të cilin aq shumë e deshi dhe të cilin me kucim e pohoi përpara sundimtarit, zemërgur Savin, dhe përpara turmës së paganëve, pa u tërhequr nga torturat deri në frymën e fundit. Pas fundit martirik të shenjtores dhe largimit të paganëve nga stadiumi, Episkop Dimitri, bashkë me të krishterë të tjerë, morën trupin e saj dhe varrosën në një vend të qetë afër qytetit të Iraklis.